Jam në studio me kryetarin e grupit parlamentar demokrat zotin Edmond Spaho. Mirë se erdhët, zoti Spaho. E vlerësoj erdhët nga protesta. U zhvillojnë protestë përpara kryeministrisë. Si u duk kjo protestë? Kishte pjesëmarrje, kishte mbështetje qytetare, si? Protesta ishte shumë e mirë. Kishte një pjesëmarrje të gjerë qytetare në kuptimin që pash njerëz cilët në herë tjera, në protestat tjera për çështjet të ndryshme nuk i kam parë, pa shumë intelektual, qytetarë të nderuar të Tiranës, të cilët me të drejtë protestojnë për një ngjarje skandaloze, duhet të them. Jo vetëm pikpamje morale të asaj që ka ndodhur, asaj vajze, por edhe për mënyrën si sillet, si funksionon shteti shqiptar në mbrojtje të qytetarëve të tij. Dhe në këtë rast dua t'ju bëj thirrje kujdo që nuk duhet të ri indiferent ndaj ngjarjeve të tilla, por duhet dalit protestojë sepse gjithë ne jemi familjarë, gjithë kemi vajza në shtëpitë tona, gjithë kemi motra, nëna, të cilat në një mënyrë a një tjetër, nesër apo pas nesër, do të mund të ndodhen përballë rasteve të tilla, sa kohë ne lejojmë që të instalohet një sistem i tillë dhe për më tepër kur ndodhin ngjarje kaq të rënda të mos reagojmë. Zoti Raja, deputeti Raja, ka deklaruar sot se nuk ka ndërmend të largohet nga Partia Socialiste, natyrisht që ka filluar hetimi, pritet. Deputeti Raja më mirë mos flasej fare, të ri atje ku është tek rilindja, s'pashku me Edi Ramën, sepse ka 2 muaj që ka ndodhur ngjarja, jo vetëm u sollën si padronët e krujës, dhe janë sjellë me atë vajzë jo vetëm këto 2 muaj, por gjatë gjithë kohës, u përpoqën ta mbyllin, ta mbulojnë ngjarjen dhe ja arritën me shumë sukses. Por vetëm zëri i oficerit, shumë të guximshëm, bëri që ngjarja të ridalin sipërfaqe dhe të marrë këto përmasa që mori. Për çfarë më flasin ata? Po nuk ishte kryeministri që i tha atij horr oficerit që foli? Po na doli që horri pas ka pasur të drejtë, që ngjarja pas ka qenë ashtu si e ka përshkruar ai. Dhe po ju them që e drejtë është edhe që e kanë kërcënuar, e vërtet që e kanë kërcënuar, dhe që është detyruar të marrë familjen edhe të arratiset, edhe ti këtë kërkoj strehim politik. Prandaj gjitha këto që thonë këta sot janë të turpshme. Të turpshme më mirë mos dalin. Ndoshta duhet pritur përfundimi i hetimit sepse le të flasim pak jashtë politikës. Djali është mbi 18 vjeç. Prisni ju që të dalë në një gjë nga hetimi. Prisni që dalë në gjë nga hetimi nga kjo prokurori. Derisa është mediatizuar kaq shumë, ndoshta do vjet në presion prokuroria. Do t'ju them edhe këtë. Ajo ka denoncuar 3 herë, nuk i kanë marrë denoncimin, jo të presësh që të otohet. E keni parë akuzën që i kanë dhënë atij? Për ndjekje. Është sa për të kaluar radhën, për t'u tallur, që janë ne po hetojmë, do të çohet edhe në gjyq, gjyqi do të marrë një vendim që mos t'i afrohesh 500 metra dhe do ta lërë të lirë. Por për dhunimin, po për kanosjen, po për goditjen me pistolet, po për rrëmbimin e personit dhe mbylljen në hotel, po për djegjet e për gjitha plagët cilat janë të vërtetuara me raporte mjekësore. Ku janë akuzat? Pastaj kur kjo prokurori që nga kaq principale, kaq e rregullt, përse nuk e filloi para 2 muajsh? Sepse prokuroria është angazhuar në këtë çështje, ka qenë e përfshirë që para 2 muajsh. Atëherë si na qenë ka kjo punë që ne duhet të presim edhe të... Viktima e vërtet do ngelet Xhisiela në këtë histori, sepse loja politike do të vazhdojë, natyrisht ju e ngrini me të drejtë, por jeni krah politik në këtë situatë, do të ndalin ndoshta ndonjë skandal tjetër, ajo vajza e ka në kuriz këtë situatë. Kjo nuk është çështje politike. Dhe më vjen keq edhe në protest nuk dola si politikan, dola si familjar, madje mora edhe bashkëshorten time, vetëm për të dhënë shembullin që këto janë çështje që na takojnë të gjithëve dhe duhet të ngrihemi të flasim të gjithë pavarësisht politikës. Po si mund të ta pranoj unë kur Edi Rama në një kohë që dikush në grupin e tij e ngre zërin, siç ishte ai deputeti i Laçit,
që foli për një çështje që ndodhi në zonën elektorale dhe e përjashtoi, dhe në rastin e këtij nuk merr asnjë mas. Madje mblidhet grupi parlamentar, po pse duhet presi hetimin për këtë? Do presi hetimin sepse ka një logjik të kësaj natyre të cilën po e ndjek Partia Socialiste dhe një pjesë e opinionit. Djali është mbi 18 vjeç. Pritet hetimi për të parë nëse deputeti Raja ka ushtruar apo jo funksionin e tij për të pezulluar hetimin. Po pse është zorë për ta vërtetuar këtë? Po pra, është hetimi. Janë regjistrimet në kamerat e komisariatit të fushkrujës. Gjëja më e thjeshtë që mund bëhet. Por sipas informacioneve që kemi, po përpiqen me të gjitha mënyrat ti manipulojnë, ti ndryshojnë në mënyrë që edhe ky deputeti, edhe kryetari grupit parlamentar të PS-s, edhe kryetari bashkisë së Krujës të dalë që nuk kanë qenë. Zoti Spaho. Bashkë me kriminalët që kishin nga mbrapa, se kishin edhe një 10 të tjerë që kapardiseshin me kobure në komisariat. Zoti Spaho, prania e Taulant Ballës pretendohet nga Emiliano Nuhu në intervistën e tij. Ju keni të dhëna që Taulant Balla ka qenë, apo është pjesë e analizës tuaj kjo? Kjo është pjesë e analizës që bëjmë, bazuar mbi të dhënat që shpalosi oficeri i Nuhu. Nuk habitem fakti që nuk i publikojnë regjistrimet e kamerave të komisariatit, do të thotë që është ashtu sikur ka pretenduar oficeri. Oficerin që në fillim e denigruan. Gjithçka që ja tha, ja hodhën poshtë, por më pas hapasapi çdo gjë po vërtetohet dhe është ashtu si ka deklaruar ai. Madje thotë edhe për këtë çështje do të kur të shkojmë në gjyq, do ju paraqes provat që disponoj. Pra ju mendoni, ju vjen si deduksion logjik, por ju nuk keni informacion që ka qenë Taulant Balla aty atë ditë. Ne nuk jemi as prokurori, as hetuesi. Dakor, ne jemi parti politike nga informacionet që kemi, nga paralelizmat që bëjmë edhe me ngjarje të tjera, që tjetë Artur Bushi aty dhe të mos ketë, është e pamundur që të mos ketë një përzierje të grupeve kriminale, sepse është vetë koka frymëzuesi, për cilin kemi paraqitur prova në të shkuarën edhe s'është vepruar. Dakor, por zoti Balla ka bërë një pati penale, thotë le të më shohin që listat e celularit. Në aktivitet politik në një zonë tjetër të Shqipërisë. Më pas doli që ishte për peshk, edhe pastaj nuk ishte as atje dhe as ke ky rasti tjetër. Ka ofruar celularin e tij të analizohet, thot, në kompaninë që ka. Unë nuk jam kundër të analizohet. Nëse është që nuk ka qenë, patjetër që s'kam se si e akuzoj pa fakte. Por nëse rruga më e thjeshtë, më e shkurtër, më efektive, do të ishte të shikoheshin kamerat e regjistrimit të komisariatit, që për një herë do të kishte. Keni të dhëna që po ndërhyet? Po kështu kam lexuar në media nga njerëz profesionistë shajf fushë që përpiqen në vende të ndryshme për të ndryshuar regjistrimet e kamerave. Dakor, si është një reagimin e kryeministrit Rama? Ka pasur një reagim të fundit? Të turpshëm. Vajzën thotë e kthyen në mish për topat e dëshpërimit opozitar. Të turpshëm. Vajzën e ka përdorur ai për të shpëtuar deputetët e partisë vetë, e ka denigruar, e ka poshtruar, se nuk mjaftonte ajo që e poshtroi dhe denigroi djali i deputetit, dhe ata të cilët nuk i... dhe sistemi që ai ka ngritur në 3 komisariate policore që nuk i pranonte dëshmin, ose që e detyronin që ta tërhiqte, që e merrnin me zor, e kërcënonin me dhunë, derisa e bën që ta tërheqë dëshmin, po përveç kësaj duhet bëj edhe komente zotëria, në lidhje me deputetët që ka, në lidhje me procedurat që ka ndjekur policia dhe në lidhje me hetimin. Në të gjitha rastet, gjithçka që ka thënë Edi Rama është e gënjeshtër, e pambështetur në fakte. Përfshirë oficerin që e denigroi, sepse ngjarja na pas ka qenë e vërtet, përfshirë atë që pretendon që policia e tij i pas ka hetuar dhe e ka bërë detyrën, në një kohë që nuk ka bërë asnjë detyrë, sepse policia është ajo që s'ka marrë deponimin, policia është ajo që është përpjekur që ta fshej, dhe policia tani prap po përpiqet që ta orientojë ngjarjen në udhënin që intereson deputetit të Partisë Socialiste. Kjo është një çështje në Dhe çfarë kërkon nga Partia Demokratike Edi Rama? Mos ta ngrej këtë çështje?
Po ka vend botë ku nuk ngrihet një çështje e tillë, madje rrëzohen qeverit dhe japin dorëheqjen, por këtu është bërë e zakonshme. Këtu mund të dalësh me një kriminal të dënuar me 21 vite burg dhe thua se ka mik familjar, apo jo? Dhe nuk të hyjnë gjë në këmbë. Mund ta kesh ministrin qeverinë tënde, për të ndalur tek një rast vllajën e trafikantit. Për një rast ju përmendët që nuk ka vend në botë. Në Shtetet e Bashkuara, do kemi një shkëputje shumë të shkurtër, do shkojmë në Washington në një lidhje të drejtë për drejtë, sepse në Shtetet e Bashkuara po diskutohet një çështje ku në themel është përsëri dhuna ndaj grave. Natyrisht është një çështje e ndryshme nga çështja e Xhisielës tonë, sepse Xhisiela ka qenë në korrik dhe deri tani që flasim që rreket sa në një komisariat në tjetrin, në dilemat e saj emocionale, presion i madh ndoshta ndaj saj, ndërsa një grua në Shtetet e Bashkuara mbas 36 vitesh vendos të denoncojë një dhunë seksuale të ushtruar ndaj saj kur ishte vetëm 15 vjeç. Është një rast që ka tërhequr vëmendjen e Shteteve të Bashkuara sepse autori i dyshuar i këtij sulmi të ndodhur 36 vite më parë është kandidatura republikane për në gjykatën e lartë. Kejta Kostreci na pret në studion e Zërit Amerikës në këto momente. Kejta, mirëmbrëma, të përshëndes. E kemi Kejtën në Washington, ka rënë linja, e dëgjoj. Do të rivendosim linjën me Kejta Kostrecin, është rasti i zotit Brett Kavanaugh, nuk e di, e ndoqët Po e kam djekur prej disa ditësh. Seancën dëgjimore? Po, edhe seancën dëgjimore kam djekur edhe deklarimet e të dy palëve për të parë ndryshimin e madh ndërmjet një shtetit përgjegjshëm që mbron interesat e qytetarëve, madje edhe për një çështje e cila nuk vërtetohet ose që ka ndodhur në kohën e adoleshencës dhe rastin konkret që kemi ne këtu kur e vërtetuar katërcipërisht që vajza është dhunuar, është përdhunuar, është rrëmbyer, ka shkuar në komisariatet e policisë dhe është mbuluar çështja. U desh të dali oficeri i policisë, ta nxjerri dhe vetë oficeri i policisë ka ikur nga sytë këmbët, sepse mund ta zhduknin dhe atë. Ja, pra ky është dallimi ndërmjet një shteti demokratik funksional dhe një shteti diktatorial si ky që ka ngritur Edi Rama, me 101 zarbo dhe ora të cilët i shërbejnë atij dhe klanit tij. Është një shtet që nuk e bëri Edi Rama për 6 vjet, e gjeti këtë shtetin, në këtë formë nuk e shiko, shteti shqiptar, qeverisjet e ndryshme kanë pasur probleme sa të duash, por probleme të tilla që të përdhunohet tjetra. Po ju sjell rastin, ka pasur njëri në qeverisje PD-ja. Në momentin që u publikua filmimi, 7 sekonda ka zgjatur dhe është shkarkuar. E qartë, e dim rastin e mos ta sjellim zotin Pango sepse është një histori e së shkuarës u bë dhe një kurse këtu vërtetohet katërcipërisht me fakte dhe dokumenta dhe kryeministri i del mbrojtje. Dakor. Deputetit vet. Derisa të vendos lidhjen sërish me Zërin e Amerikës, nëse e kam e kemi. Po, Kejta, të përshëndes. Përshëndetje Mirela. Atëre, duket se betejë për kandidatin e gjykatës së lartë është shtyrë pavarësisht se republikanët i kishin votat, ka qenë kërkesa e njërit prej tyre për ta shtyrë edhe një javë, ka nisur hetimi i FBI-s. Çfarë të reja ka për këtë situatë të zotit Kavanaugh? Po Mirela, tani e curia se si do të shkoj këtë javë do të varet nga përfundimet që do të nxjerrë pikërisht hetimi i FBI-s, por fakti që votimi u shty nuk ka dhënë shenja që republikanët dhe demokratët po ndryshojnë qëndrim. Natyrisht që nëse FBI arrin në përfundimin se akuzat për sjellje të papërshtatshme kanë merit, konfirmimi i kandidaturës së zotit Kavanaugh do të vihet në dyshim, pasi sikur vetëm 2 ose 3 senatorë republikanë të votojnë kundër, kandidatura e tij rrëzohet. Ndërkohë që bëhet hetimi, prokuroria e posaçme që kishin ftuar republikanët që t'i bënte pyetje zonjës Christine Blasey Ford, në një dokument ka thënë se sikur dëshmia e saj nuk do të merrej, sepse dëshmia e zonjës Ford nuk do të merrej përsipër nga një prokuror, sepse kishte mospërputhje dhe hendeqje në historinë që ajo paraqiti.
Ndërsa republikanët thonë se demokratët e përdoren zonjën fort si peng politik, demokratët nga ana tjetër po përqendrohen tek ato që i shohin si dëshmi të pamjaftueshme nga zoti Kavanaugh për fshirë rezistencën e tij ndaj hetimit dhe mohimeve të vazhdueshme se kishte pirë shumë kur ishte i ri, gjë që kanë konfirmuar ish shok dhe të njohur të tij nga universiteti, një prej të cilëve tha se e kishte parë shpesh të dehur. Duke u nisur nga toni i zemëruar i zotit Kavanaugh gjatë seancës dhe komentet e tij politike, demokratët thonë se pavarësisht gjithçkaje, ai tregoi se nuk ka temperamentin e duhur për të qenë një antar gjykate që duhet të shfaqë pa anësi. Po për republikanët toni i tij ishte justifikuar sepse një njeri i pafajshëm sipas tyre nuk mund të mos zemërohet nga akuzat e padrejta, Mirela. Ka patur disa njoftime se Shtëpia e Bardhë po ndikon disi edhe në hetimin e FBI-s. Ka të dhëna konkrete, janë informacione apo analiza? Tash Shtëpia e Bardhë në një farë masë, Mirela, ndikon, sepse Shtëpia e Bardhë mund ta jepte dhe dha autorizimin për ta bërë këtë hetim, por ajo që po njoftohet, këto njoftime pra kanë të bëjnë me faktin që Shtëpia e Bardhë sipas tyre po e kufizon objektivin e hetimit. Dhe sot pikërisht për këtë u pyet presidenti Trump nga gazetarët, duke thënë se vërtet është në dorën e tij se sa i gjerë është hetimi, por se ai nuk e ka vënë kufizime. Nga disa njoftime del se Shtëpia e Bardhë kishte kufizuar objektin duke i kërkuar FBI-s të pyes vetëm 4 vet dhe se ka kërkuar një hetim të shpejt. Nuk është e qartë nëse zonja Ford ose vetë zoti Kavanaugh do të intervistohen. Demokratët e kanë quajtur një gjë të tillë të padrejtë, zëdhënësja e Shtëpisë së Bardhë ka thënë se presidenti ja ka lënë në dorë Senatit t'i përcaktojë kushtet. Demokratët kanë kërkuar një kopje të udhëzimit në përpjekje për të përcaktuar nëse janë vendosur kushte. Presidenti vetë tha se nuk do të ndërhyjë, por përsëriti mbështetjen e tij për zotin Kavanaugh dhe tha se ai po sulmohet pa të drejtë. Një gjë është e sigurt që ka paqartësi dhe pyetje për rolin e Shtëpisë së Bardhë në përcaktimin e rrezës së hetimit dhe për personat që po merren në pyetje, Mirela. Duket se është një rast që ka përcen vetëm dhe thjesht zgjedhjen e një antari të gjykatës lartë, apo jo, Kejta? Pa diskutim, Mirela, absolutisht, kandidatura e zotit Kavanaugh dhe akuzat ndaj tij vinë në një kohë kur lëvizja Me Too ka marrë hovë në Shtetet e Bashkuara. Seanca e tij dhe zonjës Ford i rrezgjoi debatet, duke vënë përballë mosbesimin që po tregojnë disa ndaj dëshmisë së saj, me zemërimin e shumë grave që kanë dalë dhe në protesta dhe kanë treguar historitë e tyre të nxitura nga situata e krijuar. Disave u duket sikur përsëri po hidhen dyshime mbi viktimat, ndërkohë që u lejohet atyre që akuzohen për viktimizim të shprehin indinjat. Përveç kësaj, debati u ndez edhe më tej duke u nisur nga reagimet e zotit Kavanaugh, duke shkuar përtej diskutimit për sjelljet papërshtatshme dhe duke debatuar se si pjesëtarët e një elite të privilegjuar e gjejnë të padrejtë kur nuk u ecën ashtu siç kanë pritur. Por nga ana tjetër, mbështetësit e zotit Kavanaugh kanë shprehur keqardhjen, duke sjellë si shembull jetën dinjitoze të tij, por dhe se çfarë dhimbje po shkakton kjo ngjarje për familjen e tij. Pra një histori e komplikuar ku tensionet dhe emocionet janë jo vetëm mes protagonistëve, por dhe atyre që mbështesin apo kundërshtojnë njërën palë apo tjetrën, Mirela. E vërtet, pavarësisht se ne kemi një histori krejtësisht të ndryshme në trajtim, thelbi është i njëjtë, është një vajzë e dhunuar, pretendohet që është e dhunuar, hetimi ka nisur protesta të shoqërisë civile, politika është ndarë, Partia Demokratike është në mbrojtje të vajzës dhe e akuzon a priori djalin e deputetit shqiptar për dhunë, ndërkohë që ana tjetër është grupi parlamentar i Partisë Socialiste që po i jep kohë hetimit, media gjithashtu e trajton ndryshe, duket se dhuna ndaj grave, pavarësisht zhvillimit të një shoqërie, pavarësisht emancipimit të saj, dhuna ndaj grave, qoftë ajo fizike, qoftë emocionale, qoftë intelektuale, do të jetë një betejë shumë e gjatë për ne, apo jo? Pa diskutim, Mirela, dhe në fakt e kam ndjekur me interes dhe me dhimbje atë që ka ndodhur në Shqipëri, ndërkohë që ka disa krahasime për sa i takon, mund të ketë pra shenja të përbashkëta për sa i takon traumës këtyre lloj ngjarjeje. Nuk e përfundoj do të Kejda Kostreci i denesaj, gjithsesi ajo raportoj mjaft mirë për çështjen Kavanaugh, e falenderoj Kejda Kostreci në Washington, falenderoj gjithë zyrën e shërbimit shqip atje.
Një rast që duket se, si që thash, ka elementin e përbashkët dhunën, po trajtimi është krejtësisht ndryshe. Është media ndryshe, duket shoqëria ndryshe, mbase edhe ne si shoqëri jemi të papërgatitur për të trajtuar. Sa më e prapambetur demokracia, aq më të rënda janë rastet. E qartë. Këtu në Shqipëri se kanë përgjë, ata që ndjejnë vetëm pushtet dhe të paprekur, të të marrin me grygën e pistoletës, të të çojnë në hotel dhe të bëjnë çfarë dëshirojnë ata. Që nuk mund të jetë rasti një shoqërie demokratike, por për të garantuar kredibilitetin e institucionit, gjykatës së lartë, që është shumë e rëndësishme, dhe qytetarët amerikanë i besojnë në mënyrë të verbër, nuk pranojnë, refuzojnë, ose ngrejnë shqetësimin, që personi që duhet të shkojë atje, duhet jetë tërësisht i pastër nga çështje të tilla, qoftë edhe ato që cilat mund të kenë ndodhur, ose jo, sepse nuk dua të pozicionohen në kohën e adoleshencës. E vërtet, është një javë ku FBI-ja do të ushtrojë një hetim dhe do të shohim. Kur ushtrojmë pushtetet. Dakor, dua të flas pak për çështjen babale, sepse Partia Socialiste, Taulant Ballës, Partia Socialiste ju akuzon që kjo është një babale 2. Keni të dhëna nga prokuroria për sa i përket vërtetësisë audio, sepse aty duket se është thëmbra e akilit për atë çështje. Unë nuk kam të dhëna nga prokuroria, kam lexuar interpretimet që janë bërë që ka ardhur, dhe që qëndrimi edhe i ekipit anglez është i njëjtë me atë të ekipit italian. Tjeni të sigurt që bile këtë interpretim e kam lexuar në një media shumë e afërt me kryeministrin Rama. Nëse do të kishin një interpretim qoftë edhe pak të favorshëm për çfarë kanë thënë deri tani, do të kishte dalë prej kohësh. E qartë. Jo të justifikohen me atë që po përkthehet. Se do të ishte përkthyer dhe do ishte bërë publik. Prandaj ju garantoj që sikurse e kemi deklaruar, atë çështje ashtu është. Dakor. Do doja të ndalesha pak tek reagimi më tejshëm opozitar, por duke u ndalur në faktin që ju publikoni ose jepni zë disa denoncimeve që vinë nga gazetar dhe më tej ju si forcë politike ju jepni eko këtyre materialeve. Keni materiale të kësaj natyre përsëri? Po, është fare letë thuash për këtë qeveri që ka materiale. Unë nuk është se dua këtu të shprehem kuptimin fizik të rasteve që ka, por pa diskutim në të ardhmen do të ketë publikimet tjera të skandaleve të. Në kohën dhe të vendin e duhur. Por ju keni, posedoni materiale të kësaj natyre përsëri. Kur dhe çfarë. Po të jeni të sigurt që do të ketë vazhdimisht denoncime të aferave korruptive të kësaj qeverie. Dakor, natyrisht ju keni marrëdhënien e kufizuar me parlamentin, besoj se dhe këtë tentë ju nuk do të jeni në parlament apo jo. Vazhdon e njëjta marrëdhënie. Ne kemi paraqitur një platformë me 4 pika, nga cilat më kryesorja është ajo e vettingut të politikanëve, po vazhdojmë të ruajmë këtë lloj marrëdhënie, pasi ka edhe një cikël shqyrtimi, ka një procedurë shqyrtimi i kësaj iniciative, sipas eksperiencës apo rasteve të më përparshme, do të duhej që deri në 18 tetor çështja të shqyrtohej dhe të votohej në kuvend. E ndodhur keq, maxoranca bën truke, kërkon opinionin e Komisionit të Venecias, në një kohë që në rastet e tjera nuk ka ndodhur, që në rastin e vettingut të policisë, ose kur janë dërguar gjithë ndryshimet kushtetuese para 2 vitesh në Komisionin e Venecias, këtë vettingun e gjykatësve dhe të prokurorëve konsideroi të rregullt. Prandaj s'ka pse të mos ndodh edhe në rastin e politikanëve. Kështu që po presim që kjo çështje të marrë një zgjidhje zyrtare. Është një propozim që o e merr o e lë, o e voton o e rrëzon. Dhe më pas ne si koalicion opozitar do të mblidhemi dhe do të përcaktojmë hapin e radhës që do të ndërmarrim. Kam ngul dhe njërë dhe bëj pyetje gjithmonë përfaqësuesve të opozitës kur i kam në studio për çështjen e zgjedhjeve vendore. Kam parasysh zotin Berisha që thot nuk duhet hyrë në zgjedhje vendore me Edi Ramën, Lulzim Basha. Zoti Berisha ka thënë që, dhe të njëjtën gjë ka thënë edhe zoti Basha. Zoti Berisha ka thënë që
Edi Rama është armik i zgjedhjeve dhe është e ka vërtetuar që nga kohët kur ka qenë drejtues i bashkisë. Është i lidhur me grupet e krimit. Po, e keni thënë këtë. Të bësh fasadën për opozitën është e papranueshme. Që ai të mund t'i marri, jo s'do hymë në zgjedhje, ne në zgjedhje do hymë, sepse ne nuk vim do të në pushtet pas zgjedhje. Por pa Edi Ramën. Por ne do të heqim Edi Ramën. Edhe zoti Berisha këtë ka thënë, që duhet hequr Edi Rama dhe të krijojmë kushte për zgjedhje të lira e të ndershme, përfshirë reformën zgjedhore dhe njësër kushte tjera. Të njëjtën gjë ka thënë dhe zoti Basha. Duhet rrëzuar, ka thënë, kjo diktaturë. E qartë, pra do rrëzoni Edi Ramën. Keni ndonjë platformë për këtë? Po sigurisht, të gjitha këto që po ndërmarrim, janë në funksion të saj që kjo qeveria të diskreditohet sa më shumë dhe të mundet që të arrihet pika e vlimit që qytetarët dalin rrugë dhe ta rrëzojnë. Jeni të bindur që përpara pranverës së ardhshme e rrëzoni Edi Ramën? Shpresojmë ta rrëzojmë më shpejt, sepse do të bëj dëme të tjera nëse do ta lëmë deri në pranverën e ardhshme. E keni në plan ta rrëzoni brenda aktivitetit Edi Ramën? Tani, a do tjetë në dhjetor, a do tjetë në nëndor, apo në gjysmë të tetorit, unë nuk dit ju them. Por ne punojmë vazhdimisht për këtë qëllim dhe është i domosdoshëm një bashkëpunim i ngusht dhe i fort edhe me qytetarët e këtij vendi. Sepse në fundit, gjitha këto politika kaq negative, kaq regresive, janë në kurisë të qytetarëve. Dhe nuk ka parti politike e cila të ketë sukses pa qytetarët. Dakord, unë ju falenderoj shumë zoti Spaho për gjithë opinionin që ndat në studion tonë. Isha me kryetarin e grupit parlamentar demokrat, zotin Edmond Spaho. Kaloj në një hapësirë publicitar për të vazhduar me tjera zhvillime.